Avokati Lirma Lindi ka akuzuar se në gjykatën e Durrësit ka korrupsion, duke pretenduar se gjyqtari i ka shitur pronët e tij që janë rreth 3 hektar në fshatin Jupsukth. Ai thotë se ka bërë dhe padinë penale për kasë për këtë rast. Me përpara shkrim fitues si quhet, jep dikujt tjetër tokat që ne kemi në pronësi me certifikat, me kontrata. Edhe jam i mendimit që ai duhet këtë marr para se s'bën ky gjyqtari. Për këtë shkak edhe unë jam drejtuar gjithë instancave. Bile kam kërkuar marrjen e pandehur dhe arrestimin e tij në bashkëpunim edhe me personat tim, pasi kanë përdorur dhe dokumentet falsifikuara për të dhënë këtë vendim. Jam i bindur 100% që ai ka marrë shumë të madhe parësh për të dhënë vendimin aptazi kriminal. Malindi pretendon se tokët e tij i ka marrë me certifikata pronësie të rregullta nga pronari legjitim. Për 3 hektar. Unë kam në pronësi veti që kam marrë, kam bler nga pronari në 2013, së bashkëpronari jemi, edhe kjo ndodhe në Jupsukth. Është pam, se mendoj dot, si pam më gjinushme kur ai ja bën kolegëve të tij. Llogarisë çka ka bërë të. Por të keni parasysh që këtu është paraja, është maskaralliku i tij. Ai e vendin e ka për burg, nuk e ka për gjyqtar. Avokati Malindi ka kërkuar që të merren disa persona në hetim penal, duke drejtuar gjykatës së krimeve të rënda. Te krimet të rënda kam kërkuar të merret i pandehur dhe të arrestohet në bashkëpunim, duke përdorur dokumenta të falsifikuara pa asnjë argumentim juridik, thjesht ja u ka dhuruar. Një dyqan e ka kthyer atë zyrën e tij, dyqan shitje blerë pronash, në aptazin kundërshtim me ligjet, kodin civil, kodin procedurës civile, si dhe vendimet të ekshitit ministra pa llogaritur ato vendimet unifikuese të gjykatës lartë që kanë të bëjnë me pronën. Malindi kërkon masa ligjore të ashpra për rastet e tilla dhe në kohat e të vettingut.